Në një sondajsh të zhvilluar nga Instituti Ndërkomtar Republikan, ku u pyet në rreth një mjetet qytetar, shumica e tyre e shojnë korupcionin, mos në shku e shmërin, qmimet e larta, papunsin dhe emigracionin, si problemet kryesore të vendit. Afro 86% të anketuarve mendojnë se korupcionin në Shqipri është një problem shumë serios. Ata pohuan se korupcionin me i përhapur në bashkit e tyre është vjedhja ose keqmenatëgjimi qëlimshëm i fondeve, veprimet për interesve tjak, rrëshfetet klientelizmi në kuristë meritokracis dhe mos në shkimi keqbërzve, nërsa 69% e tyre pohuan se kanë besim që spak mund të bëj punën e vetë pandikime politike. Në sondajin e publikuar nga Instituti Nërkomtar Republikan, afro 60% e të anketuarve pohuan se vendi po qeveriset në funksion të interesave të grupeve të saktuara. Pisa me madhe tyre pohuan se këto shqecime kryesore do të ishin përcaktuese për votën e tyre për kshil bashkjak, nëse zgjede do të mbashin sot. Qytetarët janë shprejur për komunikimin e pakët që kanë me pushtetin vendor pas zgjedeve, si me krej bashkjakët, kshiltarët dhe administratën bashkjake. Afro 90% e të anketuarve mendojnë se kshiltarët bashkjak duhet të komunikojnë më shumë me qytetarët. Më shumë se gjysma e qytetarëve shqiptar u shprem pesimist me pytjen nëse breziri ka një të ardhme në Shqipëri, Në sondash, 87% e të anketuarve mendojnë se qytetarës shqiptarë që jetojnë një ashtë vendit duhet të kenë mundësin të votojnë në Shqipëri.